Atëherë shumë shkurt, sepse këtu po të rëshkiti fjala, nuk e merr dot më. E merr. Ke edhe ti drejtën me fjalë, sepse jemi, është natyra e debatit është e tillë, tema është e tillë. Mos jarë 2 minutat. Mos jarë 2 minutat. Shumë shkurtimisht, lidhur me mujahidinët. Shqipëria është një shtet i vogël. Un kam takuar diplomat edhe iranian edhe amerikan. I njoh të dyja palët, i njoh lindjen e mesme, i njoh dhe mentalitetin amerikan. Çështja është e tillë. Shqipëria sa i përket Shqipërisë, flas si shtet shqiptar, jo si Edi Rama, sepse Edi Rama e bëri golin e vet, tha presidenti Putin, presidenti Trump është the shame of our civilization. Pra është turpi i civilizimit ton, dhe pastaj u vendos për arsyet e tij politike, u rirëadhit në krah të Trumpit për nevojat e tij të brendshme politike, ai është ishte i detyruar të bindej amerikanëve për sjelljen e mujahidinëve këtu. Tani, ajo që është duke ndodhur në Shqipëri, Shqipëria është një vend i vogël në Europën juglindore, e cila e ka Shtetet e Bashkuara të Amerikës si yllin polar të politikës së saj të jashtme dhe si i tillë do të mbetet edhe për një kohë të gjatë për nevoja gjeostrategjike të Shqipërisë në rajonin e Ballkanit, sepse pak të aleat neve jemi një big loser këtu, po, jemi humbës të mëdhej. Pse i mori Shqipëria? Shqipëria i mori mujahidinët të iranian. Pse si morën të tjerët, pse i morën Shqipëria ne, Shqipëria i mori mujahidinët iranian si rezultat i përpjekjeve të qeverisë Rama për të impostuar dhe për të rikorrigjuar një gabim që e kishte bërë me Shtetet e Bashkuara, veçanërisht me presidentin Trump, dhe një përpjekje e Ramës për të organizuar çështjet e veta brenda, e refuzuan sepse shtetet e tjera kanë mundësi të refuzojnë, kurse ne jemi një shtet i cili është i ndërvarur gjeopolitikisht dhe gjeostrategjikisht. Po pse i ka refuzuar, pra cila është arsyeja? I kanë refuzuar sepse është një organizatë terroriste e cila kërcënon sigurinë kombëtare. Vazhdo ta përfundoj mendimin që të mos na hiqi filli. Ata janë refuzuar sepse konsiderohen për këtyre shteteve një organizatë që ka qenë më përpara terroriste nga vet Departamenti i Shtetit dhe nga vet amerikanët. Dhe kjo organizatë terroriste, strehimi i saj mund të hap probleme me shtetin e madh të Iranit, i cili ka influencë në lindjen e mesme, por ka fuqi të ndikojë edhe në shtete të tjera, aq më shumë në shtete të vogla se Shqipëria. Pyetje e drejtë atëherë. Po. Fakti që ata janë këtu në ndonjë farë mënyre e rrezikon apo i krijon probleme Shqipërisë, duke pas parasysh nëse do të ketë një konflikt. Shtetet shqiptar nuk ka për të krijuar asnjë lloj problemi për mendimin tim, sepse vetë shtetet e lindjes mesme e kanë të qartë pozicionimin e Shqipërisë në raport me Shtetet Bashkuara të Amerikës dhe Shqipëria nuk është ekspozuar ndaj asnjë lloj rreziku në lidhur me këtë çështje.